Tentativa e parë për eliminimin e Ismail Vlorës ndodhi më 7 shtator 1901. Gazeta greke Sotiria shkruan: Me 3 fëmijët e vegjël, shkoi me një anije angleze, ku Ismail Vlora i dorëzoi ambasadorit anglez Connor letrën. I lutem shkëlqesis tuaj, që të kini mirësin të më afroni mbrojtjen tuaj të lartë, duke i dhënë kapitenit anijes udhëzimet e duhura që të më nxjerri jashtë atë dheut tim, të cilin po e braktis për arsye të patriotizmit të tepruar. Ishte koha e përndjekjes së sultanit ndaj Ismail Vlorës për shkak të bashkëpunimit të tij me vezirin e madh Mitat Pasha, një reformator që pasi u dënua u vra. Kjo solli edhe përndjekjen ndaj Ismail Bey Vlorës. Tentativa e dytë kishte të bënte me Gani Toptanin, vllain e Esat Pash Toptanin. Sipas dokumenteve të kohës, Ganiu ishte një agent direkt i sultanit të Perandorisë Osmane dhe nuk ishin të pakta rastet që Ganiu kishte kryer vrasje me porosi direkte të tij. Ngjarja mori përmasa reale kur dy miqtë e Ismail Vlorës i thonë që sultani kishte urdhëruar Gani Toptanin për ta vrarë. Duhet kujtuar që dy vëllezërit Gani dhe Esat Toptani kishin për motor nënën e Iqermbej Vlorës, djalin e kushuririt të Ismail Vlorës, të cilin e quante Nip. Në bisedën sipër miqtë kishin thënë Ismail që mal Vlorës se Ganiu i kishte garantuar se edhe pse sultani i kishte dhënë urdhër, ai nuk do ta vrisë Ismail Bey Vlorën, në të kundërt do arratise ose do vriste veten. Nuk ndodhi as e para, as e dyta, por ndodhi kjo e treta. Ganiu vrau veten, aksidentalisht apo jo, duke luetur me një mikun e ti. Në historinë e Shqipërisë edhe Ismail Bey është politikani parë që dënohej me vdekje. Sultani e gjykoi në Stamboll për tradhtit lartë dhe humbjen e drejtave civile, dekoratave dhe pasurisë personale. Jo vetëm Ismail Qemali, po shumë nga ata që shpallën pavarësinë vlorë, duke përfshirë Mehmet Pardrallën dhe të tjerë, kanë qenë dënuar me vdekje nga perandoria, sepse prishjen e perandorisë së mos të pjesën ballkanike ata e quanin një dhimbje shumë të madhe për veten e tyre. Po ju është dënimi me vdekje Ismail Qemali? Nuk ishte hequr kurrë. Po ju them, pa në edhe në shkrimin tim, them që këm gull, nuk është vetëm regjimi komunist që e rëndoj shumë, sepse dëmë një familje, një krim, por dhe njëtë mënyrë është bërë dhe Ahmed Zogu. Ahmed Zogu... Zogoli? Po Zogoli, njëri të pushtetit. Me Zogoli e ka përdorë në mënyrë të... Do më thëmë si që bëjnë shpesh politika në mënyrë pe që e më cinike, se është fjallë rëndë dhe kjo, po si të qoftë, e ka përdorë mënyrë pragmatike. Ishtë aji që në 32-shën i mori eshtrat, nga kanina, i soli, dhe ishte po aji që në vëndin e prishur nga sarajet e vlorëve, ngriti muzeu në ti. Si mund të lejohet që në vëndin e Ismail Qemalit në vlorë? E dini që Zogu ka ngritur muze, Zogu i parë në... S'kishte muze të Ismail Qemalit në vlorë. Ismail Vlora vendosi të kryente në aktin final i jetën e vetë me pavarësinë e shpallë të Shqipërisë, por të pak konfirmuar nga fuqit e mëdha. Rasti duke se po vinte në konferencën e paqes në Paris. Viti 1990 sa po kishte hyrë dhe themelusi shtetë shqiptar, po gjende mundësin për të qenë në këtë konferencë. Me premtim në liderve të Italisë të kryeministit Vittorio Emanuele Orlando, Ismail Vlora po bëj gati të shkonde në kryeqytetin francez për çështjen e Shqipërisë. Por gazetari William Fullerton i gazetës Time pyeti Ismail Vlorën. Çështjen e cilës Shqipëri, plaku i gjori ishte simboli i zhgënjimit që i priste 50 popuj të ardhur me vrap në Paris, sikur po vinin në Mekë. Ja çfarë shkruan vetë Ismail Vlora në një letër vetëm 4 ditë para vdekjes. Sot është dita vendimtare e Shqipërisë. Do të ngjallemi apo do të vdesim? Unë dua Shqipërinë në regjimin demokratë federal për popullin shqiptar. A ju izolua, unë betëm vjetin e idenë që Ismail Qemali kishte ko, që po nuk kuptone që nuk mund të ishte më faktori kryesor i pari Shqipërisë. Nuk mund të ishte më. Asë për fuqit e huja, pra ishte e konsumuar, për i quem ne. Por e i këta nuk e pranonte. Nuk e pranonte sepse kishte një përvoj shumë të madhe. Kishte ende shumë dikit. A i e bile u lidhë dhe me partin politikë të juajtur në Shqiptarë në Shtetë Bashkuatë Amerikës, ishte një parti pa asë një rëndësi. A i donë të vinte në Paris, ku ishte konferenca paqës. Esat Pasha ja doli me njëmi mënyrë. O Esat Pasha dhe Libova, Ismail Qemali ishte te për atje, për shumë fuqi. Edhe gjitha kjo e bëjnë që demarshit e ti, që të përdor tashmë, se i përdor të zlodit qeveri, ishte diplomatisht këtyrë,
tha italian do ndihmojnë të shkojnë. Si austro-hungarezët e ndihmuan të hynte në 12-ën, ai mendoi se ata mund ta çonin në Paris. Të ishte faktor apo po të hynte në Paris e në konferencën e do të kishte ndikim shumë të madh. Çka ata nuk e dëshironin. Dhe ata e bajtën të bllokuar në Perugia. I thanë, syri në Rom. Ati në fillim i ju duk qëtje madhës, pëse syri në Rom? Po i thanë që është e ditës. Ka ndë një mitër dhe ditë ati. Në pritja dhe e kuptoj, dhe e kuptoj që ishte kurt. Dhe i bërë një letër komunistit, që është një letër nga më tronditset, ku nervozizmi duke të qartë. Komunistit Orlando? Po, Orlando, pas. Ku e qartë, më thënë, e denonson. Dhe të nesëmë do të bëndë në konferensën e shtypit. Do thënë, a i ka vdekur, e moragjin, i hum, që sa doli? A i pëthuj se nuk ka shqiptur asë një fjallë. Por teksa prisen Perugjat italisë në hotelin Brufani, lajmin për të takuar politikanët italian, ndodh edhe vdekja. Një vdekje shokuese, jo vetëm për djemt që nuk ju ndan deri në momentin e fundit në jetë, por edhe për ata që e mësuan këtë lajm. Fjalët e fundit të Ismail Vlorës duke dhënë shpirt ishin: "Më hëngër me të pabesë." Djali Ismail Beut e Tembeu ja ka treguar kryetarit të bashkisë Ali Aslanit qëndrimin e tyre në Perugjë. Një ditë i përgatitën babait një konferencë për gazetarët. Pas buke, a i hyri në salon, ku e prisin korespondentët. Që në fjalin e parë të bisedës, i zverdhur e i lëkundur, nisi të belbëzoj e të mos lidhte dot fjalët. Kërkoi ta çoni në banjë, atje mbyti shkuma dhe të vjellët. Dhe dyshimi ishte se diçka ishte hedhur në të dy filxhante kapfesk që kishin pirë atë bit në barin e hotelit, pak minuta para konferencës. Ndërsa plaku i gjorë ndërroi jetë, i biri i Temit kaloi shumë peripeci në spital. Fal lavazheve të forta, ndoshta edhe nga fiziku prej ushtarakut të servitur mirë, apo organizmit të fort, djali i Ismail Bey Vlorës nuk vdiq, por pasojat e këtij elmimi i kanë ndier përgjatë gjithë jetës së vet. Gazeta L'Unione Liberale datës 27 nëntor 1919 shkruan: "Dje në mbrëmje në orën 23:30, pushoi së jetuari në Hotel Brufani, miku i shuar i qytetit, Ismail Qemal Bey Vlora." Janë disa pikpytje që janë shtruar në dekada nga të afër, familjar, nga historian, nga ekspert të mjekësisë ligjore, por edhe nga njerëz të ligjit që merren me hetimin e ngjarjeve të ndryshme. Nëse ne i parashtrojmë të gjitha këto pikpytje, ngrihet një pikpytje e madhe. Megjithatë, ja cilat janë ato që përbëjnë dyshimin e madh se pse kemi të bëjmë me një vdekje misterioze të Ismail Qemalit. Përse Ismail Qemali u izolua në Perugja dhe cili ishte qëllimi i këtij izolimi? Përse u lajmërua konferenca për shtyp dhe çfarë do thoshte Ismail Qemali në këtë konferencë të cilën nuk realizoi? Përse nuk u dha ndihma e duhur shëndetësore nga autoritetet e shëndetësisë në Perugja? Përse nuk u shkruar autopsia e kufomës, një element shumë i rëndësishëm ky për të zbardhur ngjarjen? Përse u krye balsamosja e trupit duke hequr të gjitha organet e brendshme dhe duke lënë vetëm pjesën e sipërme të trupit? Përse procesor bali plot i policisë për këtë vdekje nuk ishte me shumë të dhëna? Kush ishin shqiptarët që udhëtuan atë ditë në Perugja dhe qëndruan 5 orë dhe pikërisht janë larguar po atë ditë? Përse djali pronari të hotelit ku vdiq Ismail Qemali në Perugja ka thënë se jati e kishte pengun e jetës vdekjen e Ismail Qemalit, të cilën dhe për atë ka qenë misterioze? Kujt i interesonte vdekja e Ismail Qemalit? Kush përfitonte nga vdekja e Ismail Qemalit? Kujt i hapi rruga për karrierë politike nga vdekja e Ismail Qemalit? Të gjitha këto përbëjnë sot ende një mister. Dhe nëse familjarët vazhdojnë këmbgulin për zhvarrimin e trupit të Ismail Qemalit, kemi të bëjmë pra me një trup të balsamosur, pa diskutim që këtu fshihet një e vërtet e madhe. Nëse realizohet kjo, pa diskutim, një ditë ne do të kemi një të vërtet se si përfundoi i vdekur Ismail Qemali në hotelin në Perugja. Këto dyshime kanë ekzistuar dhe vazhdojnë të ekzistojnë. Ne kemi mësuar më shumë faktit helmimit që mund të jetë bërë ish kryeministit asaj kohe të Shqipërisë. Për mua domethënë nuk është vdekje natyrale, për mua. Formulimi më sakt, për çdo historian i cili nuk zotëron prova të plota për këtë punë, sepse mund jetë kryer në mënyrë patenteske, po dhe nga shërbime të fshehtë, është ka vdekur në rrethana të dyshimit. Vdekja e tij është në rrethana shumë dyshimit. Letra më parë, protesta. Fakti që atë që e bënde Orlando do ta bënde publikisht para gazetarëve, e bën të rrezikshëm gjën në kufijt e mbylljes gojës për një shtet. Në anë tjetër ishte 75 vjeç. Plak, shumë plak për kohë. Tensioni mbajtjes përbuzje e madhe, sepse një natë përpara ska fjetur. Pas i bëri letër për Orlando dhe nisi, ai nuk ka fjetur. Ishte
ndo pagjumësia, nata, tensioni, zëmërimi, të gjitha mund t'i kenë provokuar dhe në mënyrë naturale në një hemoragji cerebrale. E 75 vjeç. Të ishte 27. Por të dy palët nuk mund të thuhet që ai ka vdek pas një vdekje të natyrshme dhe si një vdekje me elmim ose me këtë format që. Kështu që në ai ishte në rrethana të dyshit. Edhe këtu ka disa probleme, disa enigma dhe mjegullnaja që në hedhë. Unë kam qenë në Perugia në hotelin që ka vdeku Ismail Qemali, kam takuar dhe pasarësit e hotel Gjiut, që ka qenë atje, një njëri shumë nderuar për qytetin e Perugjes, dhe atje grumbullova disa fotografi që veta i hotel Gjiut kështë bërë gjatë varrimit të Ismail Qemali në Kanin dhe në Vlorë. Pronari hotelit që qenë varrim? Po, kështë qenë varrim dhe aji ka paguar dhe shpenzimet nga Perugia dhe në Benzi. Si duket Ismail Qemali kështë pat mik dhe herë tjetër atë. Por dhe dokumentat italiane lënë një enigmë për këtë. Enigmën na i zbulon shëbëtorja Ismail Qemalit, Shevrudeja, që në vitet 30 erdhi në Tiranë dhe pa pritur në dhomën e saj u gjetë helmuar. Dhe ky nga shkaku sepse ditari i saj u dorëzua në muzeun kombëtar që u ngrit atëherë në Tiranë. Dhe pas helmimit të Shevrudes nuk u gjetë më ditari, por në ditar ishin edhe 5-6 faqe të shkruara me shkrimin Ismail Qemalit. Si pas bindjes që keni, a ju helmuar? Bindja është e qartë, që a ishte helmuar, sepse nga njerëz të cilët nuk donin që në konferencën e paqes së Paris të shkonte Ismail Qemali, sepse donin që konferencën e paqes së Paris të zotronte Esat Pashtoptani. Dhe këta janë njerëz të afërm të Esat Pashtoptani. Dhe edhe këtë vepër e ka bërë Esat Pashtoptani? Me të afërmit të tij, me nipit të tij. Unë me Nermi Vlorën dhe me disa studiusë italianë kam qëndruar gjatë dhe në Perugjë dhe në Romë dhe në gjithë debatet që kemi bërë dhe dokumentin e policisë që kemi marrë atë ditë dhe të gazetës të Perugjës që janë gjithë në darkë. Në mbrëmjes. Dhe gjitha gjurëmët në quam të kë hoteli ishte vetëm 85 metrë larkë hotelit Bufano ku vdishë Ismail Qemali. Vjen ato lëvizjet me tren nga Roma në Perugia, vendi që zunë hotel vetëm 5 orë për të fjetur, për pushuar. Këta njës që vetëm dhe kryen këta aktë. Dhe paguan një njëri që hodhi helmin në kafe. I ka edhur helmin në kafe, aty? Po, si u mund helmin në kafe, kur atë duhet a kishe hotel gjivë? Po, atë blen atë hotel gjivë, donë atë të kafës. Dhe qëfar thot pronari hotelit? Pronari hotelit thot që edhe e bia thoshe që babajt i mbeti pengë të rjetën në helmimi Ismail Qemalit. Unë i thashë jo vdekje Ismail Qemalit, jo helmimi, thashë. Kjo që e biseda me të. Ka rase unikale kriminologjia botërore, ku Mis Pikatru ishte ai rihetimit pas 200 vjetësh nga vdekja e Ludwig van Beethovenit, për të cilin u shpjegua se shkak i vdekjes së kompozitorit të madh ka qenë helmimi dhe jo nga një vdekje natyrale. Nuk është luks që shteti shqiptar të ndërmarrë një jetim për të zhvilluar pas 100 vjetësh, nëse themelusi i shtetit ton pati vdekje natyrale apo u helmua. Për më tepër, që kemi të bëjmë me një kufom që zyrtarisht në raport është balsamosur, e cila është ende në varrin e tij në Vlorë. Është hedhur ideja dhe më pas të kërkohet dhe të vendoset për rizhvarimin e kufomës së Ismail Qemalit. A është e mundur kjo? Patjetër që ekziston. Por në rastin konkret, mendoj që problemi është për të zbuluar nëse ka patur dhunë. Sepse dhe helmimi është dhunë kimike që ushtrohet ndaj individëve, personave të gjallë. Kështu që rruga që duhet ndjekur, mendoj që familjarët duhet i drejtohen organeve të drejtësisë, më saktë prokurorisë, me një kërkesë nëpërmjet një përfaqësuesi tyre ligjor, të bëjnë kërkesën dhe dyshimet që ato kanë në lidhje me njeriun e tyre, pra trashëgimtarët e tij, mbesat, nipat, dhe më pas është prokuroria organi kompetent dhe ligjor që e vënë në lëvizje të gjithë procedurën dhe mënyrën se si do të realizohet ky ekzumim ose zhvarrim siç thatë ju. Në periudhën për cilën bëhet fjalë dikund para 93 vitesh, ka ndodhur 93 vjet pas. Që ka ndodhur vdekja e Ismail Qemalit. Në këtë periudhë nuk përdorishin helme sintetik. Helmet sintetik i përkasin një periudhe më moderne, më të vonshme. Helmet që prodhohen laboratore. Në atë periudhë përdorëshin kryesisht për të ushtruar dhunë ndaj dikujt,
përdorëshin helme mineral, ku bëjnë pjesë arseniku, zhiva ose mërkuri dhe plumbi. Pra, këto të tre helme kryojnë gjepat e tyre në çdo inë të organizmit të njerëzit. Pra, edhe në eshtra, edhe në indet të tjera, por, aty ku metabolizmi është me i pakët, si që janë fijet e flokut dhe thojnë, depozitohet dhe ruen më mirë, pra, sepse në këto inde edhe metabolizmi, pra, eliminimi tyre është me i avashët. Kjo është dhe qëllimi edhe në eshtra gjimnet. Ju pyes si qytetar, si profesor dhe si specialisti mjekësisë ligjore. Ju jeni që të bëhet një zhvarrim dhe një analizë, ekspertizë t'ju? Për mua po. Është në kuadër të zbulimit të një vërtetë të madhe. Pa, një. Të ati që themeloj shteti shtetit. Ashtë. Ja mendimi që pse duhet jetë. Ka qënë apo s'ka qënë helmim. Nërkohë që ekzistojnë mundësit për të realizuar një gjë tillë dhe mendoj që edhe historisë së vëndit, edhe historianëve vetë do t'ju shërbente shumë, do më thënë, një vërtet ka qenë madhe nëse është e vërtet. Ky ishte fundi tragjik i të parit qytetar shqiptar, ati që themeloj këtë shtet, ati që mori me të drejtë cilësimi baba i kombit. Një baba kombi që madhështinë e tij e tregoi nga fillimi deri në fund të jetës, por më shumë tek këto fjalë që ai nxori nga goja ditën e fundit si kryeministër i parë i Shqipërisë. Djemët e mi nuk bëra pasuri Italia trashëgim Shqipërisë, po ju lë një atdhe amanet, lam të mirë.